Ne kemi trajtuar të tilla tema sociale që përbën interes të madh për publikun. Pikërisht për këtë çështje, unë do të flas ditën e sotme me Ola Minxhozin, psikologe dhe udhëheqëse ekipi në qendrën rajonale për autizmin, Fondacioni Fëmijës Shqiptar. Zonja Minxhozi, përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Ndërkohë, 2 prilli, dita botërore e autizmit, është vendosur nga Asamblea e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuar me rezolutën 62 fraksion 139 në vitin 2007. Zonja Minxhozi, çfarë synon pikërisht dita botërore e autizmit? Në fakt, jo vetëm 2 prilli, por i gjithë muaj i prill, fokus të ti ka pikërisht sensibilizimin e popullatës për autizmin. Çdo spot televiziv, çdo konferencë apo fushat që bëhet në këtë muaj, synon pikërisht ndërgjegjësimin e popullatës së gjerë për ta kuptuar, për ta njohur, apo dhe për ta pranuar më mirë autizmin. Ndërkohë, në fakt, përzirua dhe me publikun që në ndjekë, Zonja Minxhozi, nga ekrani, çfarë është autizmi, për ta kuptuar më qartë? E kuptoj. Çrregullimi i spektrit të autizmit është një çrregullim pervaziv i zhvillimit, pra bën pjesë në grupin e çrregullimeve neurozhvillimore. Një individ që preket nga autizmi shfaq vështirësi apo dëmtime, quajmë ne, në disa fusha të zhvillimit dhe duket sikur këto vështirësi apo këto dëmtime që ky individ shfaq pikërisht në këto fusha duken të shfaqen që në fëmijërinë e hershme. Tre janë fushat kryesore që preken dhe dëmtohen, janë komunikimi social, fusha e ndërveprimit social dhe sigurisht edhe ajo që bie edhe më shumë në sy edhe për pjesën tjetër të njerëzve është pikërisht sjelljet e përsëritura rigjide strikte apo sjelljet stereotipe që ne i quajmë. Duhet të pyes pak, a është i lindur autizmi apo ai merret me kalimin e kohës, si funksionon? Atëre, janë akoma në vazhdimësi duke u bërë studime, nuk ka një rezultat final, po themi, për këtë gjë, megjithëse nga studimet që janë bërë deri tani, duket që faktori gjenetik ka një rëndësi të veçantë. Pra, duket sikur diçka, po themi, vendoset që në momentin e konceptimit të fetusit. Ndërkohë, sa të rrezikshme, duhet të pyes pak për vaksinat, sa të rrezikshme janë vaksinat? Ku shpesh herë nga publiku anatemohen si shkaktarët kryesore të këtij problemi tek fëmijët apo janë teori konspirative? Atëre, vaksinave ju është dhënë një vëmendje veçantë, pra nuk është se janë anashkaluar dhe hipoteza e vaksinave më falni, është marrë në konsiderat edhe 20 vitet e fundit ka studime të ndryshme që punojnë pikërisht për të kuptuar vaksinat, se si ndikojnë ato. Mirë po, nga ajo që dim deri tani, nuk shikohet të ketë në një lidhje signifikative të rëndësishme midis vaksinave dhe shfaqjes të çrregullimit të spektrit. Ndërkohë, a mund të kurohet autizmi? Pra, sa mundësi ka që një fëmijë që vuan me këtë sindrom të rikthehet jo normalitetit, por përditshmërisë, nëse mund ta quajmë kështu? Pra, ka kur autizmi? Atëre, vetëm për të korrigjuar pak, çrregullimi i spektrit të autizmit nuk është sëmundje dhe nuk është as sindrom, është çrregullim. Dhe si i till, ky si çrregullim as nuk mund të shërohet ose të mjekohet, por patjetër që mund të trajtohet. Pra, terapia është ajo çfarë i vjen më mirë në ndihmë individit me çrregullim të spektrit. Pra mund të mbahet, paktën të mbahet në kontroll. Mund të themi që nëpërmjet një terapie intensive, sigurisht duke u mbështetur dhe nga familja dhe nga shoqëria, këta individ mund të fitojnë aftësi të mira që më pas të përshtaten të funksionojnë më mirë në të ardhmen, në shoqëri. Zonja Minxhozi, flasim për mbështetjen nga shoqëria dhe familja, por duhet të pyes pak, po nga ana ekonomike, sa duhet të mbështeten këta fëmijë nga një familje me të ardhura të vogla financiare, të ulta, të pakta? E kuptoj. A ka mundësi një familje me të ardhurat të pakta të kujdeset për fëmijën e tij autik? E kuptoj. Jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën, trajtimi i çrregullimit të spektrit të autizmit është i kushtueshëm. Kushton terapia, kushton çdo gjë që i duhet tyre fëmijëve që t'ju vishë në ndihmë.
Kështu që patjetër që dhe familjeve shqiptare ju kushton shumë kjo gjë. Akoma më vështirë bëhet situata për familje që kanë të ardhura të ulta ekonomike, kështu që ju kompleksohet situata duke mos i ardhur dot ndoshta me të gjitha kushtet që i nevojiten tyre fëmijëve për të zhvilluar më të aftësitë e tyre. Patjetër që duhet ndihmë shtesë ekonomike. Qartë, ndërkohë përgjithsisht në çmosh diagnostikohet një fëmijë me autizëm. Dhe do të pyes pak kush preken më shumë, djemt apo vajzat? Okay. Pragu i moshës së diagnostikimit është ulur, pra ne jemi në gjendje tashmë të diagnostikojmë edhe një fëmijë që shfaq dhe pleton kriteret për çelësimin e spektrit të autizmit që në moshën 18 apo 24 muajsh. Nëse për sa i përket pyetjes tjetër, kudo që shfaqet çelësimi i spektrit të autizmit, edhe në Shqipëri janë më të prekur djemtë se sa vajza. Është një në katër raporti, pra një vajzë në katër djemë preken nga çelësimi i spektrit të autizmit. Ndërkohë, çfarë duhet vëre prindi në vitin e parë ose të dytë të jetës për të menduar nëse fëmija e tij ka një zhvillim tipik ose jo? Atëherë, një prind, po themi, normalisht i kujdesshëm apo me instinkt prindëror, mundet që të vërej disa shenja që, po themi, kur fëmija i tij është 6 muajsh. Ajo çka bie më tepër në sy ose që duhet i bëj përshtypje prindit, është pikërisht kontakti me sy. Duhet të vire me vëmendje nëse fëmija e ndjek prindin në sy, e ndjek me sy prindin kur lëviz, e ndjek prindin me sy kur ai po i këndon, apo po e përkëdhel, apo po e vesh, pra po merret me fëmijën dhe shikojnë nëse fëmija ja kthen mbrapsht të kontakt me sy. Tjetra gjë është që duhet të vërej re se si fëmija, po themi, reagon nga aspekti emocional, si fëmija reagon nga një loje që prindi përpiqet të bëjë aty me fëmijën, nga një përkëdhelje apo nga një loj kukuta, kështu që dhe reagimi... Pra komunikime me fëmijës dhe prindit duhet jetë... Pas tjetër. Ndërsa në një moshë akoma dhe pak më të vonë, ndërsa të mosha një vjeçare, pa tjetër që aftësit supozohen të rriten me kalimin e moshës, kështu që tani ne presim edhe më shumë dhe fëmija, kështu që prindi mund të shikoj se si fëmija e ti po komunikon në përmjet përdorimit të gjesteve, duhet të fillojnë të zhvillohen gjestet, ta të regon me gisht dhe a komunikon fëmija me gishtin të regues gjërat që a i do, a është një gjëndje fëmija që të imitoj, të filloj të imitoj ato veprimet që prindrit bën, a është një gjëndje fëmija tashmë që të kuptoj disa udhime shumë të thjeshta, që kanë të bëjnë me atë përditshmërinë dhe zakonet ditore të fëmijës, ku i ka putë, sot ose ku e ka bluzen, a kupton në një pjesë trupi. Pra janë disa elemente që një prind që ka në kujdes fëmijën e tij dhe merret përditë me fëmijën e tij, mund të shikoj. Po, mund të shikoj nëse fëmija i reagon mbrapsht. Zoja Minxhozi, çfarë duhet të bëjë një prind në momentin që ka shqetësime për zhvillimin e fëmijës së tij? Ju pyes për këtë për shkak se ka një tendencë në fakt për ta anashkaluar ose për të mos e pranuar një fakt të tillë me qëllimin e mirë të prindit. Por realisht pa e kuptuar dëmin që mund të bëjnë fëmijës, nëse nuk nisin në ato që u përmendët, kurimin, apo shkollimin e tyre, nuk e di domethënë si funksionon. Po, pa tjetër. Atëre, supozohet në fakt që një fëmijë i vogël të ndiqet në mënyrë të rregullt tek konsultori, pra te qendra shëndetësore, nga konsultori apo pediatri i tij. Dhe supozohet që një pediatër të jetë në gjendje të evidentoj disa simptoma se pjesë të zhvillimit që nuk janë zhvilluar ashtu si duhet të fëmija dhe t'ja evidentoj këtë gjë prindit. Megjithatë, edhe në rastin kur këto simptoma nuk evidentohen nga konsultori, por prindi shikon ka një lloj shqetësimi, instinkti i tij tregon se ka diçka që nuk po shkon si duhet me zhvillimin e fëmijës. Mirë është që patjetër ti drejtohet specialistit, dhe akoma më mirë ti drejtohet një ekipi multidisciplinar. Një ekip multidisciplinar është një ekip me specialistë të ndryshëm, ku secili prej specialistëve ka fokusin e tij në dritën e cilit e shikon fëmijën. Kështu që një ekip mund të bëjë një vlerësim më të mirë të situatës
dhe problematikës të fëmijës, kështu që ai mund të vlerësoj fëmijën, mund të dorëzoj një program mbështetës për prindin dhe ta orientoj prindin më mirë. Do të pyes pak si paraqiten shifrat e fëmijëve të diagnostifikuar me diagnostikuar me autizëm në vendin tonë. A janë shqetësuese shifrat zyrtare të paktën që kemi nga autoritetet? Pra, a ka një përhapje të gjerë kjo? E kuptoj. Ne dim nga çrregullimi i spektrit të autizmit që karakteristikat e tij janë shumë të ngjashme në popullata të ndryshme. Në vende të ndryshme që janë bërë studime, është parë se përhapja e këtij çrregullimi në fakt nuk është se varet apo mund të themi apo ndikohet nga karakteristika gjeografike të pozicionimit të një shteti, nga kultura apo nga statusi socioekonomik të atij vendit. Kështu që nga këto studime që janë bërë jashtë vendit, supozohet që numri i spektrit të autizmit është gjithmonë në rritje. Ndërkohë, ne në Shqipëri, në vendin tonë, nuk kemi akoma një shifër të konsoliduar për këtë gjë. Një studim i tillë normalisht kërkon shumë kohë dhe kushton shumë para. Por duke marrë në konsiderat, po themi që karakteristikat e spektrit të autizmit dhe përhapja e tij është shumë i ngjashëm në vende të ndryshme, atëherë ne mund të themi që kemi plot arsye të mendojmë që edhe situata në Shqipëri është e njëjtë me një numër në rritje të këtij çrregullimi edhe në vendin tonë. Ndërkohë, sa të integruar janë ata në shoqërinë shqiptare? Zëmi Minxhozi, a ofron në shtetin mbështetje për ta në shkollat publike? Keni informacion për këtë, duke i vënë dispozicion mësues dhe psikolog të posaçëm, në mënyrë që ata të ndjehen si të gjithë të tjerët dhe njëkohësisht dhe të përvetësojnë aftësitë e tyre të komunikimit. Pra, i kemi ne kapacitetet, i ofron shteti të tilla ndihma për këta fëmijë? Tani, në gjithmonë. Apo duke qenë se flasim për Shqipërinë, gjithmonë kemi ato problemet e shumta. Edhe në këtë sektor. Edhe ne, si çdo vend tjetër, kemi patjetër vështirësitë tona, problemet tona, por nuk mund të them që jemi keq në këtë drejtim, në kuptimin që mbështetja institucionale gjithmonë po duket më ndihmuese për këta fëmijë, duke ofruar gjithmonë më shumë mësues mbështetës në përkopshte dhe në përshkolla. Nuk është se kjo çfarë është arritur deri tani ose ky numër mësuesish mbështetës është i mjaftueshëm për të mbuluar nevojat e këtyre fëmijëve, po patjetër që ka një lëvizje për këtë. Ndërkohë, ndihmën më të madhe mbetet familja, ndihma më e madhe që marrin dhe mbështetja që marrin ta fëmijë mbetet nga familja. Ka një tjetër pyetje, si duhet sillet shoqëria me ta? Pra, shokët e klasës me një moshatar me autizëm, në mënyrë që ata të mos dihen as të veçuar apo ndryshe nga të tjerat. Tani, te kjo pjesë, pesha kryesore në fakt i bie prindërve edhe familjes që po. Prindërve, jo vetëm prindërve, nuk po flas vetëm për prindit e fëmijëve me çrregullim të spektrit, po flas për prindrit, po themi, të një klase, të fëmijëve të një klase, prindrit e atyre që e dinë që fëmia i tyre ka në klasën e vet një fëmijë me çrregullim të spektrit, edhe mësuesit që i ndjekin, sepse fëmijët, po flas për ata fëmijë me zhvillim tipik, shikojnë dhe bëjnë, po themi, duke modeluar veprimet dhe sjelljet e të rriturve. Pra ata do të shikojnë se si prindi i tyre apo si mësuesi përqafet dhe përballet me këtë fëmijë, ashtu do të veprojnë dhe ata në të ardhmen, sepse fëmijët mësojnë më mirë nga modelet që shohin, nga shembulli që marrin, sesa nga fjalët që ju thuhen me shpjegime të tepërta me fjalë. Kështu që ka shumë rëndësi se si të rriturit përqafen ndaj këtij individi me këtë lloj vështirësie, dhe ky është modeli më i mirë që mund t'i japim edhe fëmijëve. Gjithashtu, ajo çfarë mund të bëjmë më mirë është që është gjithë përfshirja, të përfshim këta fëmijë dhe individ në çdo aktivitet shoqëror që bëhet, patjetër duke i dhënë suportin që i duhet për ta realizuar sa më mirë atë që i kërkohet. E qartë. Ndërkohë, zonja Minxhozi, kam një pyetje të fundit. Ju jeni psikologë dhe keni eksperiencën tuaj në punën me këta fëmijë. Na tregoni pak si është puna juaj. Puna ime e përditshme? Po.
Atëre, unë përveç se jam terapiste, ashtu si kurse sa të dhe ju jam mutërisë e ekipit, pra mund të supervizoj edhe terapistët që ndërko janë duke punuar me fëmijët, por jam edhe pjesë e ekipit multidisciplinar të vleshtimit të fëmijëve. Kështu që, si të thuash, jam në kontakt me fëmijët dhe familjet e tyre në format të ndryshme. Është, mund të them që është tepër sfiduese, duhet të kesh mbi të gjitha shumë durim, por mbi të gjitha duhet të bësh një punë të zgjuar, mund të themi, duhet të dish se si të punosh në një mënyrë të zgjuar duke orientuar më mirë këta fëmijë, duke i adresuar më mirë problematikat dhe duke ju ardhur më shumë në ndihmë duke i rritur aftësitë e tyre. Megjithatë, kjo sfide madhe, kjo lodhje dhe energji e shpenzuar, pa tjetër që është problem nga vetë fëmijët, kur ata fillojnë dhe të kalojnë vështirësitë e tyre dhe rrisin aftësitë për të përshtatur në shoqërinë. E qartë, zonja Minxhozi, ju falenderoj për këtë intervistë. Shumë faleminderit e juve.